Sara, e mbushur me xhelozin, përpjek të godas Bardhin me fjalë. Ajo, me një shprehje të acaruar, e përshkon Bardhin me pyetjen e pashmangshme. Pse nuk tregove më parë që isha e lidhur, para se të futemi në Big Brother? Kjo pyetje e thellon tensionin e tyre, duke shfaqur një anë tjetër të dinamikës së tyre që nuk ishte e dukshme më parë. Bardhi përballet me këtë akuzë me një shpërthim të pamëshirshëm. Ndërsa i shikon sytë të Sarës, ai duket se ka mbajtur sekretin e tij për të mos lejuar Sarën të flasë. Ndjenjat e tij të kundërta, që nga shqetësimi deri te frika nga pasojat, shfaqen në fytyrën e tij, duke bërë situatën edhe më komplekse. Sara, megjithatë, nuk është gati të braktisë pyetjet e saj. Ajo dëshiron të kuptojë shkallën e heshtjes së Bardhit dhe arsyet pse ai ka mbajtur lidhjen e tij në errësirë. Ky moment sjell në pas sfidat e komunikimit dhe besimit ndërmjet tyre, duke shkaktuar një tension shtesë në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Me këtë zhvillim të ngjarjeve, shikuesit mbahen në pritje për të parë se si do evoluojë marrëdhënia e tyre dhe si do të përballen me sfidat e lidhura me ndërveprimet komplekse dhe emocionet e tyre të pashpallura.